Organizuar nga zyra e kryetarit në Gjilan është mbajtur të dielën mbledhje komemorative në nderim të jetës dhe veprës së profesorit të matematikës Artan Bunjaku, i cili ndëroi jetë papritur të shtunën. Koleg përfaqësues institucional e familjar u mblodhën për t'i dhënë nderimet e fundit profesorit të vlerësuar nga të gjithë, ndërsa këtë nuk e bën me një minutë heshtje, por me duar trokitje për punën dhe shembullin e mirë të profesorit Artan. Ndërsa në emër të kryetarit Lutfi Aziri ka folur drejtori i arsimit në Gjilan Nazim Gagisa, i cili e ka vlerësuar lart veprën e profesorit Bunjaku. Secili nga ne do të na mungoj, po secili nga ne do të kemi një pjesë të tij në jetën tonë. Bëv dritë shpirti i tij i madh, ngushëllimet më të sinqerta në emër të gjitha strukturave komunale, në emër të kryetarit Aziri dhe në emër të drejtorisë komunale të arsimit në Gjilan. Ndërkaq drejtori i gjimnazit Zenel Hajdini Sami Hoxha tha se Bunjaku bëri një jetë të pasur e me vlera, ndërsa do të jetë frymëzim për punën e mëtejme. Dikush mund të jeton edhe 100 vite, por dine se vlerën e tina nuk do të arritur. Ai ka bërë një jetë jo të gjatë, po një jetë shumë të pasur, shumë me vlerë. Dhe pikrisht ajo vlerë, do të na bëjë krenarë neve të gjithëve, të jetë frymëzim për rrugtimin tonë, si pedagog të gjimnazit, si nxënës të gjimnazit që i kemi. Ndërkohë në emër të familjes ka folur djali të ndjerit, i cili ka falënderuar të gjithë për respektin që kanë treguar për figurën e babait. Babi u punë shumë me fatë që ka punë në këtë institutë dhe që ka pasë një kolektiv ka gjitha shumë mirë. Njëra që shqipi shprejnë në ngushtlimet është kam bo me kuptu që pitlimin i na të endohë krejt bashkë. Falem dhe jetë shumë. Kurse në emër të kolegëve, foli edhe profesor Enver Kçiku, i cili theksoi se profesor Artan Bunjaku ishte dhe do tjetë modeli më i mirë i një punëtori të arsimit të përkushtuar. Kurse për ndarjen e papritur nga jeta të profesorit shumëvjeçar të matematikës Artan Bunjaku, kryetari i komunës Lutfi Aziri i ka dërguar një telegram ngushëllimi familjes Bunjaku, e cila u lexua edhe në këtë mbledhje komemorative. Kryetari Aziri në këtë telegram shkroi: "E nderuara familja Bunjaku, i dashur miku im Baca Hasan, me fillim të thellë e mora lajmin për ndarjen e papritur nga jeta të profesorit shumëvjeçar të matematikës Artan Bunjaku. Artani ka qenë njëri shembullor, profesionist i jashtëzakonshëm dhe një njeri poliedrik. Atë do ta kujtojnë përgjithmonë për kontributin e jashtëzakonshëm në edukimin e shumë gjeneratave në lëmin e matematikës, sikurse edhe për kontributin në fushën e kulturës e të gazetarisë. Ju lutem pranoni ngushëllimet më të sinqerta për këtë humbje të madhe. Ngushëllime po ashtu edhe për kolegët e gjimnazit Zenel Hajdini dhe të shkollës së mesme teknike Mehmet Isai. Lamtumir miku im," thuhet në telegram.